Mirëmëngjes Delfina, mirëmëngjes për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Pas një dite të lodhshme dje sot i kthehemi realitetit, i kthehemi gjërave të bukura siç janë filmi, edhe ashtu siç e përmend edhe ti. Sot në Kinemas Cineplex këtu në Prishtinë do të fillojë festivali i filmit frankofon, edicioni i 17 i tij, e që ky festival tani më siç dihet përkrahet nga ambasada e Francës, e cila njëkohësisht është edhe organizatore në bashkëpunim me partnerët e tyre. Po për na treguar më shumë rreth këtij festivali, veçoritë dhe trejat që ka ky festival këtë edicion, pranë meje sot kam Fani Seren, e cila është zyrtare për kulturë në ambasadën e Francës. Bonjour madame. Bonjour, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Njëkohësisht e kam edhe zyrtarin për media në anën time të majt, i cili edhe do ta përkthej bisedën tonë, Nezmi Muslio. Nezmi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të fillojmë me Fanin, e cila dim pak sa shqip, edhe paka shumë ne do t'ja bëjmë pyetjet shqip, pastaj Nezmiu do t'na përkthen. Kështu Fani, fillimisht a mund na tregosh më shumë rreth historisë së festivalit? Oui, donc c'est la 17e édition du Festival du film francophone au Kosovo. Është edicioni i 17 i filmit frankofon në Kosovë. Donc il est organisé chaque année avec une thématique différente. Çdo vit organizohet me një tematik, me një temë të ndryshme, të veçantë. Donc cette année on a un focus sur la danse au cinéma. Këtë vit fokusi do të jetë vallëzimi në kinema. Et donc dans chaque film, plus ou moins, il y a une histoire de danse. Dhe në secilin film pak a shumë është një histori e vallëzimit. Tregom cila do të jenë filmat që do të prezantohen sonte në salën numër 5 këtu në Cineplex. Donc ce soir, ce sera un film présenté en avant-première internationale puisqu'il vient à peine de sortir en France. Sonte do të shfaqet një film i cili sapo ka shfaqur në Francë, është një premierë ndërkombëtare. C'est le dernier film de David et Stéphane Fuenquinos, qui sont deux frères. Është një film i fundit i David dhe Stefan Fuenquinos, janë dy vëllezër regjisor. Et le titre du film est Jalouse. Dhe titullohet Xhelozia. Et les réalisateurs seront présents ce soir. Dhe të dy regjisorët sonte do të jenë në sallë këtu sonte në orën 19. Mendoni që do të ketë interesim të madh të publikut që të vinë dhe sa një kënaqur me publikun krahasuar me vitet paraprake? Donc comme on l'a dit, chaque année il y a une thématique et des invités différents. Siç thash, çdo vit janë tema të ndryshme dhe të ftuar të ndryshëm. Ce qui permet donc à chaque fois de découvrir de nouveaux artistes, de nouveaux réalisateurs, de nouveaux acteurs. Që mundson që të takojnë, domethënë të njohin regjisorë të rinj, gjithashtu aktorë të rinj dhe njerëz të tjerë nga kultura. Par exemple, l'année passée, c'était sur la thématique de l'environnement. Vitin e kaluar ka qenë tema nga ambienti, nga mjedisi. On a aussi fait une thématique sur l'adaptation littéraire au cinéma ou les femmes au cinéma. Është bërë gjithashtu një adaptim, një përshtatje nga letërsia, domethënë përshtatja e letërsisë e romaneve në film në kinema dhe. Et donc cette année, avec cette thématique et la sélection, ça permettra de voir des films à la fois très récents, quelques classiques. Dhe me këtë zgjedhje që bërë si vjetë, me temat që do të trajtohen aty, gjithashtu do të edhe me përzgjedhjen e filmave që do të jenë edhe të rinj, edhe klasik, mendojmë se do të ketë publik më shumë. Fani, tregom, do të kenë ndonjë mysafir special? Oui, donc les invités, ce sont les réalisateurs qui seront présents ce soir, donc David et Stéphane Fuenquinos. Janë në vërtet dy të ftuar, sonte do të jenë regjisorët David dhe Stefan Fuenquinos, do të jenë pranishëm sonte në hapje. Et David était déjà venu au Kosovo en 2013 pour présenter son livre. David në vërtet ka ardhur në Kosovë në vitin 2013 për ta paraqitur, prezentuar librin e tij që ka shkruar. Parce qu'il est auteur et en fait il travaille souvent avec son frère pour l'adaptation des livres au cinéma. Është një shkrimtar dhe ai punon bashkë me vëllaun e tij për adaptimin, për shtatjen e veprave të tij dhe veprave të tjera për të bërë filma. Et donc ils sont très heureux d'être ici et de pouvoir revenir à Pristina.
Dhe ata janë shumë të lumtur që do të kenë mundësinë të vinë, do të vinë sonte edhe një herë në Prishtinë. Ku do të përqendrohen aktivitetet e festivalit këtë vit? Jo vetëm në Prishtinë, por edhe diku tjetër apo jo? Donc les activités vont avoir lieu à Pristina et à Peja. Aktivitetet filmat do të shfaqen në Prishtinë dhe aktivitetet edhe filmat do të shfaqen në Prishtinë dhe në Pejë. Et donc à Pristina, ce sera tous les soirs de cette semaine à 19h au Cinéplex. Në Prishtinë do të jenë gjithë filmat do shfaqen në këtë sallë, domethënë në Cinéplex në Albi Mall Prishtinë. Il y aura également demain matin de 9h à 10h30 une rencontre avec David et Stéphane Fuenkinos à l'université de Pristina. Dërsa nesër do të jetë një takim letrar në Universitetin e Prishtinës me dy regjisorë që përmend një ndërta shkrimtar, David dhe Stefan Fuenkinos, do të jetë tema lidhur me adaptimin e veprave në kinematografi. Të gjitha ata që dëshirojnë të vinë dhe të shikojnë filmat, do të kenë nevojë të paguajnë apo do të jetë falas? Toutes les projections, toutes les activités sont gratuites. Të gjitha shfaqjet do të jenë falas. Donc voilà, tout le monde peut venir. Bien sûr, il faut avoir en tête que c'est disponible parce que la salle n'est pas très grande, donc il y aura peut-être des gens qui vont avoir du mal à rentrer. Por ndoshta problemi do të jetë se salla është pak e vogël dhe nuk do të mund të zë të gjithë të interesuar që do të mund të vinë për të shikuar këta filma. Fane, kush e përkrah festivalin përpos ambasadës së Francës? Cilët janë partnerët tuaj? L'ambassade tjera apo jo? Donc comme c'est le festival du film francophone, on travaille avec les ambassades des pays francophones qui sont au Kosovo. Me që është festival frankofon, ne bashkëpunojmë festivali është organizuar me ambasadën frankofone në Kosovë. Donc l'ambassade du Luxembourg, le bureau diplomatique belge, l'ambassade suisse. Do të jetë byroja zyra ndërtej Belgje, mandej ambasada e Luxemburgut dhe zyra gjithashtu edhe ambasada e Zvicrës. Mais également le ministère de la Culture et le ministère des Affaires étrangères du Kosovo. Por janë gjithashtu dy institucione të Kosovës, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Ministria e Kulturës që bashkëpunojnë në organizimin e festivalit. Et on a également des partenaires comme le Cinéplex, le cinéma Youssouf Gervala à Peja et le Swiss Diamond pour l'accueil de nos invités. Falenderoj po mendoj Cineplexin dhe të tjera. Gjithë ata që kanë kontribu. Se mundova ta kuptoj frangësisht. Sido që të jetë cili kish me qenë mesazhi yt për gjithë ata që dëshirojnë të vinë me pa filma në këtë sallë. Mund ta thuash shqip? Po. Mesazhi është Festivali i filmit frankofon në Kosovë është një rast shumë interesant për publiku me shiku film frankofon i ri edhe klasik e janë filma që nuk vjen në Kosovë gjashtë festival. Festivalet e tjera. Po. Unë falenderoj shumë për kohën, nikosisht ju uroj shumë suksese sonte. Faleminderit shumë. Ne faleminderit edhe nga ju. Të nderuar shikues, patëm një intervistë shumë interesante me Fanen, e cila është zyrtare për kulturë në ambasadën franceze këtu, njëkohësisht edhe menexhin i cili është zyrtar për media. Pra sonte hapet filmi frankofon edicioni i 17, duke ju uruar shikim të këndshëm deri në fund të programit të mëngjesit. Unë ju uroj një ditë të mirë dhe të këndshme. Delfina, linja për ty.